الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأتم التسليم، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فالندرين vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Paqja dhe mëshira, selamet dhe salavatet qofshin mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e tij dhe mbi ata muslimanë dhe besimtarë të cilët mundohen dhe ecin pas rrugës së pejgamberit alaihi salam deri në ditën e kiametit. Para se të fillojmë me temën tonë, falenderojmë organizatorët për këtë seminar dhe për këtë takim me vllaznit tonë të Shkupit dhe jashtë Shkupit. Do të mundohemi si çdo herë themi në pikat e shkurta, edhe pse ligjëratën e kemi ndarë në tre pikat mëdhaja në lidhje me temën roli i muslimanit në familje dhe më gjerë. Temën, kur themi kemi ndonë në tre pika, në lidhje me familjen, pika e parë, deshën disa prej vëllezërve të ndalimi në atë aspektin e sociologjisë dhe në atë aspektin e antropologjisë. Pika e dytë është familja të na muslimanët si duket, edhe pasi që jemi në prag të Ramazanit, lidhje me disa pika shumë të shkurta në këtë dhe me këtë misafir të cilën e kemi në prag të derës, pra Ramazanin, muajin e bekuar të Allahut Dhulxhelal. Kur flasmi për rolin e muslimanit në familje dhe më gjërë, besoni se puna e familjes jo vetëm se të na muslimanet, por janë mundu edhe këto të tjerit të japin definicione, qofshin ato në dvijën latine dhe më gjërë, por sido qoftë familja edhe të muslimanët, edhe të jo muslimanët, ajo ekziston. Por si e kanë kuptu ato dhe si e kuptojmë na, atë edhe jemi mledhë në sot që sa do pak t'i përkujtojmë disa fjalë bashkarisht, që sa do pak edhe one, edhe ju të zbukurohemi dhe të marim diçka nga ata të cilët do më thëneve në kanë tregumë. Në pikën e parë, në lidhje me familjen, në atë vijën sociologjike, do të ndalëm, do me thonën, pak më tepër, që të kemi informata se si të hujt e shofin familjen, pastaj edhe në muslimanët që Allahu Dhulxhelal në e ka dhonë këtë din dhe në e ka dhonë këtë islam dhe në ka mbjellë në zemër këtë iman, si e kuptojmë në familjen dhe si kuptohet familja të na muslimanët. Çka është familja dhe çka do me thonë familje, pa të shimë se kjo familje në gjuhën latinje ka emrin familia ose famulus. Ka kuptimin rrobë, shtëpije dhe ka kuptimin shërbetor. Por atë edhe jam dalën nga dalë dhe jam mundu që të marrin tekste nga të lloj lojshme që mos jetë vetëm ligjërata janë ligjërat qursie dhe ligjërat xhamie, por të mundohemi fjallën familje nësi musliman të kuptojmë, ku shumisën e rasëve vetë në jemi prind, vetë jemi babalar, dhe Allahun Dhulxhelal në ka gëzu me të natë mirat edhe me fëmi e kështë më radhë. Është njësia shëqërore, ku pjestarët e sesilës kajnë prej ardhe të njëtë gjaku nga lidhja martesore ose birësimi me të njëtin bi emër. Kështu e kanë definu dhe më thënë disa nga sociolog familje. Pastaj, kur flasmi neve për familjen, këtu kemi diçka nga përkufizimet e kësaj familje. Por atë edhe në fillim thëmë, kur do të ndalimi në pikën e parë, sa do pak të njifemi se ekzistojnë më shumë përkufizime për familjen, si nga sociologët, as edhe nga antropologët të vendeve të ndryshme të botës. Si pas antropologët Gjosh Murdoch, familja është, a i ka thonë, është një grupë social
që karakterizohet nga mendimi praktik, bashkëpunimi ekonomik dhe riprodhimi. Pastaj ka thonë ajo përfshin të rritur të të dy gjinive, ku të di duken duhet të mbajnë një lidhje të miratuar nga shoqëria dhe një ose më shumë fëmijë të vetin, kanë thonë ose të adaptuar ose të birësuar nga të rriturit që bashkëtojnë seksualisht. Kështu e ka thonë kishë se lo lidhje me definicionin e familjes, kurse pastaj kanë ardhën shtetet e mëdha të botës, qofshin ato evropiane, qofshin ato SBA-s, qofshin ato edhe më gjerë, zyra e regjistrimit të përgjithshëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, familjen e ka përkufizuar dhe ka thonë se dy apo më shumë persona të lidhur nga martesa ose adoptimi, të cilët jetojnë së bashku. Nga përkufizimi i një tjetrit nga sociologët e cili njifet me emrin Merriam Webster, për familjen ai po ashtu ka thonë se është njësia themelore në shoqëri e cila tradicionalisht përbohet nga dy prindër që krijon fëmijët e tyre, gjithashtu përfshihen edhe njësitë të tjera shoqërore të ndryshëm që dallojnë por janë të lidhura dhe të barabarta si familje tradicionale, që do më thonë familje me vetëm njërin prind. Prej definicioneve tjera të cilët kanë përmendën si deklarata të së drejtave të njeriut në botë, me një nen nga nenët e këtyre të drejtave të botës në nenin 16, to kanë thanën se familia është grupi natural dhe kryesor në shoqëri dhe ka të drejt për mbrojtjen nga shoqëria dhe shteti. Në këtë rast, sociologjia dhe antropologjia familjen e konsiderojnë si funksion thelbësor të reproduktimit biologjik, shoqëror, ose të dyja së bashku quhet bashkë shoqëria. Do të ndalemi në pikën e parë të madhe në lidhje me strukturën e familjes. Kjo strukturë, vllazni, sikur e shohin ato të qerit, duhet edhe na sa të pak të ndalemi ta shohim na ku jemi dhe na si kuptojmë. Struktura e familjes ose analizuar në dy aspekte. Sikur se pak përmendëm, ai aspekti i parë është antropologjik dhe ai tjetri është sociologjik. Edhe pse i pari edhe i dyti, kur na e marrëmi në atë vijën tonë të Islamit, kemi dobi dhe kemi hajër. Por nëse na nuk e marrëmi në atë që është thelbësore në librin e Allahut dhe Xhelal Kur'anin dhe në atë që na e ka mësuar neve Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kretë këto fjallë të cilët na jemi duke i tregu bim pashtë, sepse thelbi dhe baza e kësaj është ajo ku do të flasni pak edhe në pikën e ditë familja në fejën tonë dhe në Islamin tonë. Antropologët e kanë përcaktu familjen bi bazën e tre grupeve kryesore. Kanë thanën, familja mundet me konën matrifokale ose amësore. Kanë thanë, familja mundet me konë kolcaguiline ose gjeplidhës. Dhe kanë thanë, familja mundet me qenë edhe konjugale ose bashkë shërtore. Duke fillu një nga një, dalimi të familja matrikofale. Shka do me thanë? Familja matrikofale, kanë thanën sociologët dhe antropologët, përbohet nga nona dhe fëmijët e saj, zakonisht nga pasardhësit e saj biologjik, edhe pse pothuaj se secila shoqëri pranon edhe fëmijët e adaptuar. Këto fjalë, të cilët i përmendëm në si definicione, i flasin të hujt, edhe pse fëmijët e adaptuar, kjo ka ndodhur kur kanë menduar për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe Allahu dhe Gjellale përmejt në Koran se Muhammed a.s. nuk është babi asfujna kur kanë mendu se Zeti është gjalli pengamberit a.s. A faktikisht Allahu dhe Gjellale të dhëma kene Muhammedin e ba ahadim i rizalikum o lakin Rasulullahi ve khatëm o nebijin. Muhammed a.s. nuk është babi asfujna, por është vule pengamberis dhe është dhe më thonën vule pengamberis pra pengamberi sallallahu alaihi wasallam. Në këtë rast, kur ndalimi në pikën antropologjisë, femrat gëzojnë burimet të mjaftueshme të ardhurash, janë të afta për të rritur fëmijën. Pranon në gjirin e saj edhe fëmijë të adaptuar, pastaj meshkuj që janë fare pak të pranishëm, ose minimalisht në familje, sepse janë tepër të angazhuar jashtë familjes. Ky grup
të cilë jemi duke përmend më shumë ti kanë përmendën antropologët hasët në Amerikën Jugore edhe në Australi. Por atë në këflasmi për familjen, flasmi në të aspektin pak më gjantë, dhe më thonë të botës, qëfshin ato të Amerikës, të Australijës, por edhe në ku jemi këtu në Evropë. Familja, kënësa ku i nile, e ka kuptimi dhe ajo eksiston në format të ndryshme, por rasti më shpesh përbohet nga nona dhe fëmijët e saj, dhe njerës tjerë zakonisht nga familja e nëndës. Kylloj familjes është i përhapur ati ku nona nuk ka burime për të rritur fëmijët e vetë, babaj zakonisht nuk është i pranishëm dhe zakonisht kur prana e kësaj familje të shikohet. Atëherë kur meshkuj zotrojnë pranë të rëndësishme, familje konsagu i nile përbohet nga buri dhe gruaja, fëmijët e tyre dhe antar tjerë nga familja e burit. Këtë këto fjallë, kur ndoshta ne jemi duke i përserit dhe jemi duke i thonë para jush, ndoshta jenë pak të mërzicme, mirë për ndoshta hasemi për herën e parë nësi musliman, lidhje me këto lojët të familjeve të cilët ato jenë në përbot dhe ato jenë njerës të cilët jetojnë, por nuk e kanë atë besim të cilën ti e ke. Familja konjugale, ajo përbohet nga një ose më shumë nana dhe fëmijët e tyre, ose një e më shumë babalar. Ky lloj familjes paraqitet zakonisht aty ku ndarja e punës kërkon të digjinit edhe meshkujt, edhe femrat dhe në familjet që janë shumë të angazhuara. Ky tip i familjes ndryshe quhet edhe si familje nukleare ose familje bërthamë dhe është ideale ose mbisedruese në shoqërit eskimese. Në pikën e dytë, jashtë antropologët të cilët e kanë pak si familjen, sociologët e kanë përcaktu familjen si një institucion dhe përcaktu institucionin e familjes edhe atë si pas zhvillimit historik, si pas strukturës, si pas ndërveprimeve dhe si pas tipareve të shfaqura. Pra, këto katër pika të ndoja në këtë pikë të dytë të madhe të sociologëve, vazhdojmë dhe të regojmë se çka nënkuptojmë me fjallën zhvillimit historik. Pra, zhvillimit historik, sociologjia ka i diferencion si familje matriarkale, familje patriarkale, familje me çifte, familje monogame dhe familje monogame bashkohore. Këtë të emra, prapë edhe njerë po thamë, ndoshta janë pa njohura për neve, por pasi që tema është roli i familjes në islam, ta shofmi këtë rol të familjes si e shofin edhe të tjerët. Çka do të thonë familje matriarkale, çka do të thonë familje patriarkale, çka do të thonë familje me çifte, familje monogame dhe familje monogame bashkëkohore, atëherë do të dalimit sa do pak shkurtimisht të shpjegojmë të parë, e cila është familja matriarkale. Është nga tipët më të hershme të familjes, ky tip i familjes përcaktohet nga bisundimi i pushtetit ekonomik. Pastaj, vendin parasor në ekonomi në atë periur e ka ezinte ekonomia familjare pra puna e gruas. Si rezultat, edhe pushtetin e familje e gëzonte gruja. Kjo është e familja matriarkale. Kurse e dyta patriarkale është e kundërta e parës, këto përmbyset pushteti prindëror, sepse përmbyset edhe pushteti ekonomik. Tani model në plan të parë, buqësia dhe blektoria, që janë ekonomi jashtë mjedisit familjar, e këtu duke zëtruar pushtetin ekonomik, buri zëtëran edhe pushtetin prindëror, këtë rast gruaja shkall-shkall kthehet në shërbetore dhe në shërbetore të burit dhe sundohet, do më thonë, prej burit dhe prej tina. Familja me çifte ka kuptimin se është një formë më e zhvilluar sepse për herë të parë bëhet diferencimi dhe përcaktimi i atësisë. Atësia duhet të pranohet nga të dy palët, në këtë rast paparazia në familje ende vazhdon. Pra në këtë familje me çifte sot kemi probleme të shumta në Evropë, edhe pse unë nuk do më hi detajisht të shpjegojmë familjet në Evropë se si janë, sa atje ka ardhur koha sot që a është fëmija i vetë apo nuk është fëmija i vetë, shumë e shumë nuk javnon veshin, kryesorja, kjo gruja ta ketë një fëmijë, mirë po a do tjetë i veti apo nuk do tjetë i veti, a do të vërtetëson atësin apo nuk do të vërtetëson atësin, shumë e shumë ato nuk e kanë shumë gajle, sidomos evropianët, sepse për momentin në
shoqëritë evropiane, atje nuk bisedon vetëm familja sikur se na e shohim si musliman, sepse vetë evropianët mo si familjari kanë marrë kafshët, i kanë marrë macat, i kanë marrë qenët, edhe ata mundohen me jetu me qenë, mundohen me jetu me maca, mundohen në vend e vladit dhe në vend të fëmijës të amërë qenin, në vend të fëmijës dhe në vend të e vladit të amërë macën, edhe për ta gjithçka është maca, për ta gjithçka qeni, edhe pse nëse ndohë dhe njere me pasën fëmi, të ata shumë e shumë për momentin, jo të gjithë njerëzit ato të cilët jetojnë fort, flasme për ato të cilët nuk janë musliman, por pabarazia në familje ende vazhdon të ata. Familja monogame, është ajo fort, më e zhvilluar e familjes, që ka përsuar revolucionin nga epoka në epokë, në familjen monogame është ngulitur si sankcionuar në rrugë zakonore, fetare dhe më shumë legislacionet të pushtetit absolut i burit në familje, si ndaj gruas ose edhe fëmijëve, bashkë me dhënje përpjekje fragmentare për një farë ekuilibri në marrëdhëniet familjare. Pastaj, jashtë kësaj familjes monogame, vjen familja monogame bashkëkohore ose në gjuhën tonë thirret familja moderne. Është momenti i konfigurimit të një raporti sa më të drejtë efektiv, racional e ligjor të burit me gruan, si dhe të prindërve me fëmijën. Të gjitha këto familje të cilët ne i përkujtojmë jenë në veti shpjegime të veçanta. Jemi mundu që të gjitha këto definicionet të shkurtojmë e të shkurtojmë, që të rumbullaksohemi me 50 minuta dhe me 60 minuta, që sa të pak të ngacmojmë dhe të prekin disa nga emrat e këtyre familjeve, si i shohin sociologët, si i shohin antropologët, e pastaj na si i shohim si musliman. E kemi aspektin strukturor, ku si pas aspekti strukturor dhe si pas teorisë strukturaliste, familjet i përcaktojmë në tre grupe të rëndësishme. Grupi parë prej tyre është nën sistemi bashkëshortor, grupi i dytë është nën sistemi prindëror, dhe grupi i tretë është nën sistemi i fëmijëve. Aspekti bashkëveprues, do të thonë sipas ndërveprimeve, në këtë rast familje të transformuara janë ato familje që nën presionin e fëmijëve në procesin e rritjes shfaqin ndryshime në përbërje, në marrjen e vendimeve, në shkallën e bashkëpunimit, në zgjerimin e shkallës së dërisë të çdo individi. Mbështetur në tiparet e paraqitura më lart, mund veçohen këto tipe të familjes. E para është që kemi familje të hapura, kemi familje të mbyllura dhe familje të rastësishme. Edhe e para, edhe e dyta janë familje të cilët neve koha shumë e shumë nuk në premton, por çdo njënën prej tyre të spjegojmë, do më thënë, gjan e ga, mirë po prapë edhe njerë themi, vetën kërë është donë tema roli i familjes, besoni se këtu jo vetëm se tema, po këto njerëzit edhe njerëzit në përgjithësi në botë kanë marrë titull shkencor lidhe me familjen duke shpjegu, do më thonë, pak më tej për shkencarisht. Familja si pas të pareve të shfaqura dalohet në forma tipike të familjes. E para është dhe është familja bërthamë e cila quhet nukleare dhe kjo e dyta është familja e zgjeruar. Çka do më thonë familje nukleare dhe çka do më thonë familje bërthamë dhe çka do më thonë familje e zgjeruar, prap janë dalën shkenstarët dhe djetarët kanë dhanën diçka nga definicion. E para prej tyre, bërthamë dhe nukleare thonë se kjo lloj familje përbohet nga prindër të konsoliduar dhe fëmijët e tyre dhe përban marrëdhënie të ndërsjellta midis bashkëshorteve dhe prindër me fëmijë. Familje bërthamë e karakterizojnë edhe me këto tipare. E para kanë thonë, liria më e madhe individit, hapësira më e gjatë, veprimi dhe komunikimi. Kanë thonë, zvoglohet konflikti përjafshëm i gjeneratave dhe izolimi shoqëror. Një farsh popuqje me të afërmit e familjes dhe njëherësh ka një lloj birkarkese të roleve në familje. Familja e zgjeruar, çka nuk kupten? Familja e zgjeruar dhe kjo lloj familjeje është tipi më i përhapur ku shpeshere edhe në mburemi me këtë se si familje e zgjeruar dhe më thënë është përhapur në hapësirat tona në bërë shqiptare. Pra në muslimanët shqiptar e kemi dhe me thënë në këtë tip të familjes e zgjeruar sepse edhe pse në kohën e fundit
mundohen shqiptarët të modernizohen në thojza, që të marin adetet huja dhe të hecin pas, do me thonë, në trajgjeve dhe adeteve të cilët nuk jenë tonat, edhe mundohen, prap themi në thojzja që të bohen, në të vijen mami babi. Jo në të vijen mami babi se ti, edhe mami edhe babi kime pasën, por në të vijen që ti tregohesh si evropian, edhe të largohesh për familjes, dveqohesh për martesës, largohesh për martesës, të largohesh nga fëmijë dhe mos bëj fëmijë, në këtë rast të ngarkohesh me kafsh, të ngarkohesh me qenë dhe me maca, si kur se ndodhë sot në shëqëri, dhe më thënë ku jetojnë njerëzit. Lloj familjes zgjeruar është të shqiptarët, edhe familje zgjeruar kufizohet si një grup prej tre ose më shumë brezash, që së bashku jetojnë ose mbrenda të njëtës banes, ose shumë pra njëri tjetëri. Së shtetonë që antarët e familjes zgjeruar të jetojnë në një qati, por normalisht ata jetojnë afër njëri tjetëri dhe më shpesh punojnë së bashku nga dy ose më tepër grupe. Kur flasim për familjen e zgjeruar, edhe njëherë po e potencim se na shqiptarët kemi jetu, ndo njëherë edhe me një qati, me 3-4 vlazni, me 5 vlazni, kanë qenë në 15, 20, 30 antarë, edhe ka lulzu familja dhe ka pasën bereqet, dhe Allahu Dhu Gjelal ka lëshu bereqet. Por nuk është edhe pa tjetër sushme që ti me jetu me një kul me 20-30 vetë, por ka ndohë që një familje, i brezit parë, i brezit ditë, kanë qenë mini jahat, kanë qenë mini oborë, kanë qenë mini mahalë, edhe ajo mahalë o konë në kretë, dijen se është familja e filanit, dhe jenë ato familjarë, edhe ato janë bëjt një qetrin, kanë punu një qetrin, i kanë ndohë këqijat bashkë, i kanë gëzut gëzimet bashkë e kështu me ratë, të familjet e zgjeruara nuk mund është mi pa të popoj qerë për paset e muslimanit. Për atë edhe, kur ne i përkujtojmë familjet, atëherë na dalin në shesh edhe disa punë tjera në familjen e zgjeruar, atëherë le të shohim disa përparësi të familjes së zgjeruar në kushtet tona të sotit. Për përparësive të familjes së zgjeruar, e para është se familja e zgjeruar ruan nga egoizmi apo egocentrizmi, si dhe nga zbehja e marrëdhënieve bashkëshortore të të dy bashkëshortëve. E dyta është në familjen e zgjeruar, përparësia është i mundësohet sidomos grua është të punojë për karrierën e saj, pa dëmtuar vetën, bashortin, apo fëmijë dhe të moshuarit, me qenë se në shtëpinë e saj gjenden gjithmonë njerëzit të tjerë që mund të dalin krah gruas që punon. E treta, përparësia e kësaj familje së zgjeruar, kanë thënë ose familja e zgjeruar siguron edukim dhe ndikim më të fortë tek fëmijët e adoleshentës. Pastaj, familja e zgjeruar siguron një larmi psikologjike dhe emocionale si për të miturin, ashtu edhe për të mëdhejt. Përparësi në familjen e zgjeruar, po ashtu ose familja e zgjeruar pengon krijimin e hendekut ndërbrezor. Kanë thonë pastaj si pikë e përparësi se familjes e zgjeruar eliminon problemin e vetmis që torturon banorët e zgjeruar në qendra urbane dhe anonime. Pastaj, kjo familje e zgjeruar prej përparësive është se siguron një kujdes më të madh, sidomos për të moshuarit. Në familjen bërthan, bara për kujdes dhe të moshuarve, si rregull i bie njëri prej bashkëshorteve dhe zakonisht i bie grujes, pra nanës, në këtë rast që ajo ta edukon evladin dhe ta bën tërbije. Pastaj, përparësia e familjes e zgjeruar, se në kohët e fundit, në shumë shoqëri perëndimore, familja bërthan ka qenë objekt interesimi, pastaj ka qenë objekt shqesimi, bile edhe spekulimi për ndryshimet në strukturën dhe funksionet e saj që i ka në familje. Por atë, ato të cilat mundohen të modernizohen në familje dhe t'i marrin këto regullat të huaja, atëre fundi i tyre nuk ka përpase shkatrimit. Çka është familja në Islam? Edhe kjo është një muhabet, kanë folë djetarët e Islamit shumë, në lidhje me familjen ku ato e kanë qëjtë si ajle. Edhe se familja në gjuhën arabe përdoret pas kuptimit ajle dhe ka, do më thënë, në varfëri, ose ajë për të cilin duhet të kujtesim. Nëse ndalimi tash në fejën tonë, në Islamin tonë, nga aspekti gjuhësar e ka këtë kuptim, por nga aspekti profesional dhe nga aspekti terminologjisë, i fikur, kjo ka fjallën e domethënjes, pra është kontrat me zburit dhe gruas,
për bashkimin e jetës së tyre, më të cilin formon një shoqëri të vogël. Në këtë rast, kjo shoqëri e vogël e ka emrin Kurorizim ose e ka emrin Liçam, është kontratë për bashkëtesë të një burri dhe një groje, dhe me të cilëve nuk ka asnjë pengesë për vazhdimin e jetës së tyre. Familja gratin në secilën fe dhe secilin rregullim social pranohet sigurt thëmbel në shoqëri. Dhe Islami shumë shpesh drejtohet ka rëndësia e familjes. Nëse flasmi tash me ajete kuranore, fjalët e Allahut dhe Xhelal janë të shumta lidhje me rëndësinë e familjes. Edhe nëse flasmi me fjalët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe ky burri i matit shoqërisë ku hënës janë të apo vlerën bota perëndimore dhe bota më e gjatë se çfarë fjalë kishte dhe ka pasën i dërguar i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Allahu dhul jalal pre ajeteve kuranore të cilët ai ka përkujtuar në Kur'an, pra themi se kemi pas mundësi që të grumbullojmë shumë ajete që të përkujtojnë rolin e familjes, sidomos te na muslimanë, por disa prej tyre të cilët ti përkujtojmë bashkërisht edhe pse këto ajete nuk janë që na sporieri kemi dëgjuar. E Allahu dhul jalal kur don diçka t'ju tregon besimtarve, ju drejtohet me fjalën o ju të cilët keni besuar. Pra thot Allahu dhul jalal në Kur'an, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alayha malaikatu ghilazun shidadun la yasuna Allahu ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Në këtë fjalë të Allahu dhul jalal, Allahu ju drejtohet besimtarve, ju të cilët keni besuar, ruani vetveten e ju dhe familjen e juve nga zjarri i xhehenemit. Në këtë rast, në këtë fjalë të madhe të Allahut dhul xhelal, na bjen neve me automatizëm me kuptu për komentatorëve dhe për mufesirinëve dhe për dietarëve të selefit se fjala e Allahut dhul xhelal, o ju të cilët keni besuar, ruani veten e juve dhe familjen e juve për çkajt për zjarrin të xhehenemit. Çka po na jep neve kjo fjalë? Na jep me dije se na jemi ata të cilët duhet të përveshin krahët edhe familjen tonë ta edukojnë, familjen tonë ta përparojnë, por në binare të asaj që ka është razi Allahu dhul xhelal dhe në atë që ka namëson neve kush suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por atë në Islam jeta familjare është e bazuar në sakrifica, në besnikri dhe në bindje. Sistemi familjes islami i vendos të drejtat e burit, i vendos edhe të drejtat e gruas, fëmijeve dhe të afrëme në një ekuilibër të përsosur. Nuk ka sistem më të mirë, nuk ka sistem botë, sa do që mundohen njerëzit e dunjajës të ndrejnë sistemet e lojlojshme, sa të janë mundu me sistemet kapitaliste të formojnë familjen, kanë dështu, janë mundu me sistemet socialiste, kanë dështu, janë mundu me sistemet komuniste, kanë dështu, janë të mundu edhe me sistemin pluralist demokratik, prap kanë me dështu, i vetëmi sistem i cili garanton të drejtat e burit, të drejtat e gruas, të drejtat e fëmijëve dhe ta ban sistemin e përsosur që ti t'jesh i rahatshëm në këtë botë dhe ta fitosh razullokun dhe kënaqësinë Allahu dhul xhelal në ditën e Kiametit, është vetëm se Islami. Familja është sistemi më i vjetër shoqëror, në të cilin e ka njohur njerëzimi, sepse ajo arrin deri tek familja e parë ku Allahu dhul xhelal edhe e prunë në tokë babën tonë të njerëzimit Ademin alayhiselam, për të cilën deshi Allahu dhul xhelal që ajo të ishte bërthama e tërë shoqërisë njerëzore. Pra ajeteve kuranore ku Allahu dhul xhelal neve na përkujton në Kur'an, është edhe fjala Allahu dhul xhelal ku tregon se ju në familjet e juve, në gratë e juve, keni me gjetën rahati, keni me gjetën prehje, keni me gjetën qetësi. Këtë nuk e ka kush përpasë fjalës Allahu dhul xhelal. Thotë Allahu në Kur'an, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Nga argumentet e Allahut dhul xhelal dhe nga shenjat e Allahut dhul xhelal se ai krijojnë nga veta juve gra litaskunu ilayha, që ju në ta të pushoni, në ju që ju në ta të keni prehje, që ju në ta të keni dashuri dhe të keni mëshirë, më waddat wa rahma. E ka përmendë Allahu dhul xhelal, keni prehje dhe të keni mëshirë. Pra, kjo nuk është në botë askund përpasë në dinin tonë, në islamin tonë, në fjalët e Allahu dhul xhelal, kur ai
ja u jep njerëzive në përgjithësi e neve besimtarve në veçanti. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në hadithet e tina ka përkujtu do me thanën shumë fjalë në lidhje në punën e familjes. Pre fjalëve të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është ku ai ka thanë më i miri prej jush, më i dobishmi prej jush, ai cili është më i miri me gruën e tij, pra me familjen e tij, dhe ka thonë Muhammedi alayhis salam, unë jam më i miri prej jush për familjen time. Nëse marrim fjalën e pejgamberit alayhis salam dhe ta analizojmë, se këto fjalë nuk janë para 100 vjetëve, nuk janë këto fjalë para 200 vjetëve, nuk janë këto fjalë antropologëve, sociologëve. Kjo është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i cili ka qenë edukatori suprem për sahabët dhe është edukatori suprem për neve si umet. Ku e kemi do me thonën këtë të mirë të madhe që i takojmë umetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Familia është shkolla e parë për edukimin e fëmijëve. Familia e shëndosh në shpirtin e fëmijës, kultivon djenjen e dashuris, respektit, bashkëpunimit, vullnetin e mirë për të tjerët, punën për të mirën e përgjithshme, si dhe sakrificën për hir të parimeve të larta. E ato parime të larta janë kur ti respekton fjalën e Allahut dhe respekton fjalën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Për atë dhe Islami ka ndërtuar strukturën familjare mbi baza të shëndosha, me qëllim të suksesit dhe vazhdimësisë së saj. E këto baza dhe kjo strukturë familjare përbohen tre pika kryesore, ajo është besimi, është pëlqimi dhe përgjegjësia e përbashkët. Pra besimi ndërmjet familjarëve, besimi ndërmjet bashkëshortëve, pëlqimi i këtyre në familje dhe përgjegjësia e cila mirret ajo duhet me kanën e përbashkët. Për ta lehtësuar këtë, ne kemi ndarë jetën e familjes në 15 faza. Vetëm do t'i kujtojmë, edhe pse çdo fazë për këtyre fazave është temë vetë. Pa më në fillim, s'kum pas mundësi dal më tepër se 50 minuta 60, edhe pse çdo njëna prej tyre e ka urtësinë dhe hikmetin e vet për të shpjeguar diçka. Lehtësimi që e ka ndarë në 15 faza, ku çdo fazë i ka konceptet e veta, e para është ajo faza ku na jemi përgatitur dhe ne kanë përgatitur, ajo është faza para martesore. Pastaj vjen faza ku i riu ose e reja kërkojnë një bashkëshort dhe kërkojnë një bashkëshortë. Faza tjetër është kur ti ban fejesën dhe fejohesh. Disa prej nesh këto faza i kemi kalu, por kjo ripërtrihet dhe na përgatitemi tash për evlatët e tonë këto faza. Dikujna i ka ardhë kjo fazë dhe prej tash në ka hisi kleti se çka do të bëjmë me djalin tonë dhe çka do të bëjmë me vajzën tonë. Faza tjetër me radhë është vonja e kurorës dhe vonja në qanë. A thu valë si do tete kjo procedurë. Pastaj vjen faza viti i pari martesës. Zdo ku i shprenesh, si do mos në atë cilë që jemi të martonë, i kemi kalu këto faza edhe para martesës, edhe pas martesës, edhe në fejes, edhe pas fejesës, por edhe gjatë vitit të parë të martesës, ku edhe Allahu Dhuxhelal pastaj ti e gëzon me evlat, edhe e ndin vetën si babë, edhe e ndin vetën si u bane familje, ishe vetë dhe u bane dy, e prej dy u bane tre, e tash Allahu ka bënë 6, 7, 8, e kështu me radhë. Pastaj është të zania, ku ti pretë bohën shprindër, pastaj vjen edhe lindja si fazë, pastaj vjen edhe mëkimi, ku ka kuptimin që ti duhesh mu pregatit, ta mëkosh e vladin tamë, këtë rast është nana e cila duhet të pregatitet me ushtim dhe me gjin, ta rrit e vladin e vetë ashtu si zdonë Allahu me halal. Pastaj është edukimi deri në moshën 5 vjeqare si fazë, faza tjetër është përzjedhja që ka ti duhet që abajsh e vladin tamë, në edukimin e më të tjeshëm, në shkollimin e fëmijës tanë, a dhuval, ku do të shkollojsh gjallin tanë, a do tjetë ajo shkollë për hajrin dhe hajrin e sajna, apo nuk do tjetë. Pastaj, vjen edukimin nga 6 vjeç e deri në adoleshensë. Edhe kjo është një fazë në veti, pastaj vjen trajtimi dhe komunikimi me një adoleshent, se si duhet në të sillemi me një gjallosh, i cili ai vetëm se ka kalu dhe është në kohën e pubertetit, i thot vetit mashallah, e shikon vetën shumë pasire, si duhesh veprojsh dhe si duhet sillesh me atë
se ai është në atë fazën e barutit edhe na duhet të edukojmë dhe duhet të mësojmë se si duhet ai të sillet në shoqëri. Pastaj vjen trajtimi, pastaj vjen bashkëvetrimi dhe komunikimi mes prindërve dhe fëmijëve deri në pjekuri. Faza e parafundit, të rrit të gatshëm të jenë për të martuar dhe këtu fillon rrethi të përsëritet sërish, vazhdimësia e dashurisë mes shiftit dhe pas martesës, lindjes së fëmijëve dhe martesës së tyre. Këto 15 faza janë për ta përmendur lehtësu neve që ta kuptojmë jetën tonë se edhe na me një kohë jemi kohë në këto faza, dikush është ka mesi, dikush ka fundi, edhe prap ajo vazhdon dhe përsëritet. Pika e tretë të cilën ndeshta pak të ndalem është, pasi që edhe jemi në prap të Ramazanit, inshallah Allah dhe zelal në mundëson që të amrimi edhe disa ditë është një mesafir, shumë i madh. E Ramazanin vetë mund është ma gjëru pa me pas familje ma gjantë. Ramazanin nuk ka lezet vetë a gjërohet nëse se ki familjen, nëse se ki e vladin, e babën, e nanën e këtu me ratë. Pasi jemi në prak të Ramazanit, ka parashru piken, a thu valë, kimi safiri Allahun dhul gjelal, i cili është paranesh që e presë me në kretë si familje, që ka do të na japë? Pa dishim se kimi safiri madhë, shumë neve do të na jepë. Edhe ty, edhe mu, edhe familjarve tonë. Ajo që ka neve na jepë kimi safiri madhë i Ramazanit, në shëqërin tonë, në familje tona, e para kanë thonë djetarët, ennehu, sebebun li makfirat të dhënu, pra bohën sebeb kimi safiri madhë i Allahun dhul gjelal, që edhe mu, edhe ty, edhe neve në familje Allahu dhe gjelal të nga ilahje, të nga i fshinje gjunat. Kush e ka këtë mirësi të madhe, e ka pra Ramazani cili është në pragu në dera shtanë. Thot për nga mbiri sallallahu aleyhi wasallam, me mësa me Ramazanin imanin vë hkisebe, gufire le huma të kadë me mindën dhe. A i cili a gjelan Ramazanin me iman të plat në Allahu dhe gjelal dhe shpreson shpërblimin vetëm se pjatina, atina do t'i falen gjunahët, thotë Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam. Pra, Ramazani pasi është në pragun e djerës tonë, do t'na i pëkanele këtë mirësi që Allahu të na i falen gjunahët, a pa dishim se jemi njerës të cilët gabëm, dhe jemi njerës të cilët kemi gabu, edhe mbrenda këtyre 19 mujve, ndoshta edhe jemi dopsu, edhe ndoshta jemi drysh nga pak në zemrën tonë, por vjen misafiri Allahun dhu zelal, të na i freskon të shpirta, të na i laje të mëkate dhe të na i laje të gjunahe, mirë po Ramazani dhe agjerimi e banke sebeb. E dyta kanë thanën tjetarët, që ka po tjepë ki Ramazan, na jepë në zemrën tonë, dhe vëshmërin dhe na jepë takvalokun, edhe ty edhe familje stonë. Kjo dhe vëshmëri nuk do me thonë se nuk e ka besimtari, por hove ose kohë pas kohë ajo dopsohet, por agjerimi dhe Ramazani, pasi që është në pragun e derës tonë, na i ben neve këtë takvallët dhe këtë dëvëshmëri në zemra tonë. Ku thotë Allahu dhe gjelal në Kur'an, ja e jo ledhina amenu, kutiba alekum sijamu, kema kutiba ale ledhina min kablikum, la allekum të tëkun, o ju të cilët keni besuar, a jeti e shumë i njohur për juve, ju është bo juve obligim a gjerimi, si kur që është bërë atyre para jush, me të vetë me qëllim që ju të fitoni dhe të mirni dëvëshmëri, të fitoni dhe të mirni takvallët. Pra këtë takvallëk nuk ta jep kërkush, për pas e kimi safir, i cili është në pragun e derës tonë. Pastaj kanë thanën, që ka tjep tjetër kjo Ramazan, në jep neve në zemra tona sabrin dhe durin. Jo që besimtari nuk ka sabr. Po mrejnë dhe këtëre 19 mujve në dështë ati, jetë dopsu me sabr, e Allahu dhe gjelal për këtë sabr edhe ka me shpërblim. Për atë, me një jetë për ajeteve kuranore, thotë Allahu dhe gjelal, innema ju e fasabiru në gjerëhum bigajri fisat, me të vërtet, na dhe ti shpërblim ata të cilët kanë bë durim. Shpërblimi i Allahut është bigajri hisab, pra pa llogari. Këtë shpërblim dhe me këtë sabër nuk e jep kush për pas agjerimit. Qëtër sen shka po na jep neve kimi safiri si lesh në pragun e derës tonë, na jep neve që t'jemi bujar, t'jemi ma gjymertli, t'jemi ma dordhanës, sidomos ndaj atyre të cilët janë skamnor, sidomos ndaj atyre të cilët janë fukara. Jo si muslimoni nuk është gjymertli, jo si muslimoni nuk është dordhanës. Ai mrenda 19 mujve është mundu dhe kanë ndihmu fukara, kanë ndihmu familje. Por atë edhe muslimoni nuk e ka familjen vetëm në ngusht, une me fëmijët e vi, edhe familjen ma gjonë ta refuzoj dhe mos e pranoj. Por në këtë rast, bashkimi i këtyre familjarve nuk e ban kush për pas e Ramazanit.
Por atë edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte dordhënës kanë ajbatu nas u ajbatu ma yakunu fi ramadan, ishte dordhënësi dhe bujari më i madh. Por më dordhënës dhe më bujar ishte kur vinte muaj Ramazanit. Edhe pika e fundit, pasi që jemi në prag të Ramazanit, ka më tepër pika se pensë. Unë vetëm pensë i ku marë, vetëm që të na të rëmbullaksem temën, që sa të pak të pregaditim edhe disa ditë që të apresmi këtë misafir të mëth të Allahun dhe gjelan, ta jep Ramazani dhe agjërimi në dërmjetësimin ty në ditën e kiamet. Jo vetëm se ty, ty edhe familjes tënde. Ti i cili e duke prit këtë misafir të mëth, i cili është në pragun e derës, e banë që të dërmjetëson një ditë për ditëve në ditën e kiametit për tyje. A dini shka të me thonë kjo? Kjo të me thonë se nëse ti të marin me laqët dhe qenë ka gjenemi, për do një gabim për i gabimeve që ki banë, dhe ti e din gabimin që ka e ki banë, dhe të marin rrugës dhe rrugës dhe dikush dhe do të thotë ndalju. Ndalju mos e mirë një ketë ande edhe të këthen prapë. Edhe ti habitosh, del dikush dhe del zotë. Ky shembull i bën sikur se dikush nëse ka bërë një gabim sot, edhe e marrin te vendi për me dënu, del dikush i njohshëm përpara dhe thotë ndale, mos e dënoni se ky është njëri jam edhe të shpoton. S'ka knasi më të madhe për tyje që mos e marrë dënimin. Atëherë, ky njeri në ditën e kiametit, ky besimtar thotë kush je ti? I drejtohet dhe thotë un jam Ramazani jot. Un jam agjërimi jot. E mban mend kur agjërojshim temperaturën e lartë, temperaturën kur kish nxeft. Tash s'ki mu dhe nu. Por atë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, el Kur'anu wa siyamu yashfiyani li sahibihi yawm al qiyama. Edhe Kur'ani, edhe agjerimi kanë me qenë shefaq gjik, kanë me qenë dërmjetësues për ty në ditën e kiamet. Inshallah Allahu dhe xhelal na mundson që ta presim këtë Ramazan ashtu siç don Allahu dhe xhelal, që inshallah na bëhet sebeb që të na japë neve dërmjetësimin ky agjerim në ditën e kiametit ku do të dalim për Allahut subhanahu wa taala. Unë do të ndalem, do të thonë me këto minuta të kufizuara që e kam pasur, duke lutur Allahun dhe xhelal që inshallah lutjet tona, ibadetin ton, duajet tona, Allahun dhe xhelal të na i pranon. Allah i shpërblet për dëgjimin dhe durimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ti po dhe sahona të ardhën buka. Qishtë ta keni qefin? Ka të pyqe, do të mundohemi bashkarisht. Pyqe e parë, ka ardhën një pyqe, jenë dy pyqe në fakt, e para pse disa të kompleksuar mundohen të tregohen familje moderne në klapa mami papi, duke i përqesh familje tradicionale islami. Sepse e se ka kuptu islamin të aman, a e mendon se islami të ngushton jetën tyje, a e mendon se islami tyje të ngushton dhe të mqenë në katër mure, sikur se në kanë eduku me një vakt librat komuniste dhe librat laike, se islami ka ardhën me mqenë, nonën e me mshel motrën e me mshel atë me mshel këtë në katër mure dhe ajo nuk ka drejt me dalë prej shtëpjesve. E kundër ta është e vërteta. Ato janë të mbyllur, ato janë të mshel dhe ato janë në katër mure kurse na si musliman dhe shqiptar me familje tradicionale, sidomos islame, por mos e kishmi pasën këtë islam dhe këtë traditë të islamit, a thu valë do t'i kishmi në sot familjet e shnosha. Por nuk ka familje më shnosh se sa familjet islame. Nuk ka fëmi më shnosh se sa na, me këtë islam të dobët që e kemi. Po ma parasishtë se nuk kemi të thonë se jemi na për mashallah, as nuk kemi të thonë se jemi musliman, do me thonë të përsosur dhe i kemi tanat mirat, por me këtë islam dhe me këtë musliman lëksa e kemi, na ju themi atyre për para
nuk duni ju me pasën kompleks pre asaj çka ju mundohuni të modernizoheni. Po, na jemi për modernizim, na jemi për me shku për para, por duke u bazu në fjallën Allahut dhe në sunetin e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Pyetja e ditës është të thotë sepse praktikoj sunetin dhe më lëndojnë disa familjarë. Çdo kush që ka praktiku një praktik dhe një pun nga punët e pejgamberit aleyhis salam nuk ka pas qare pa mu kundështu prej shoqërisë, e në këtë rast edhe prej familjes. Çdo kush prej jush në udhëzimin e parë, në praktikimin e sunetit të parë, qofshin ato sunetet të cilët duken, do më thënë atë aspektin e jashtëm, dhe sunetet të cilët dhe edhe nuk duken, nga dita e parë e udhëzimit tanë, kur ti ki fillu të praktikoj sunetin, po, çdo kush prej nesh ka hasën në pengesa dhe ka hasën në sulme. Çka është metoda jote? Metoda jote është që ti ta marrësh fjalën e Allahut dhe të marrësh porositë e pejgamberit dhe selam. Se thirrja jote duhet me qenë në nivelin më të lartë. E aje ka një hikme, urtësi, ti thrasish ata të cilët ti e të pëngojnë mënyrën më të përsosur e gradualisht që au të regojsh një sen që ka ti e ke e atë që ka ti e ke e shumë i shtrengt. Aje ka një islam dhe ti Allahut dhe gjelal të ka vlerësu dhe të ka dhanë dhe me thanën një sen shumë të shrejnë ku ai nuk e ka, por atë çka e keti nuk duhesh, vetëm se ti ta mbash për të mundohesh edhe familjarëve tu që u tregosh islamin, por jo që u tregosh islamin sikur se ka ndodhur me disa tri në mënyrën e vrazhët, në mënyrën se vetëm ti je musliman në familje, kurse të tjerit që janë kret në dalalet e kret në xhenem. Edhe kjo është një gabim nëse familja jote është në dalalet dhe nëse familja jote është me alkool dhe nëse familja jote ka domethënë jo hijab dhe kos veshje. Ato hala janë musliman dhe ato hala janë besimtar, por e jotja është që u zgatish këmishën, e jotja është që u shlësh shamien, e jotja është që u tregojsh tërbijën dhe që u tregojsh atë se si islami ka ardhën prej të uhidit në Mekë 13 vjetë e deri në regullat tjera islame 10 vjetë në Medinë. Kjo është shkurtimi se i takon pyetjes parë dhe pyetjes e ditë në lidhje me përgjigjen vëllohu të alalem. A, vëse da të vërtëna? Po, pash. Po, Allah është problem. Shpeshere Ramazani e ndryshon njerin, por na para se të himi Ramazan duhet të ndryshojmë pak me tabiatin tonë, me sjelljen tonë. Sidomos familjarët, prindërit tonë, të cilët janë në familje, me familjarët e vet, me bashortën e vet, me fëmijët e vet e kështu me radhë. Muslimani nuk duhet mu tregu vetëm muslimani se është vetëm në muajin e Ramazanit. Po në Ramazan ta përsosë, ta bëjë pak hala më fort atë musliman llokin e vet, sjelljen e vet dhe rolin e vet me familjen e vet. Ai vazhdimisht 11 muaj, ai duhet të jetë praktikant i islamit në familjen e vet, duke edukuar fillimisht, pastaj duke, domethënë, i bë, domethënë, terbije dhe shkollu familjarët e vet. Unë nuk du të asgjash shumë ma tepër se janë të pot disa dhe janë të hangër, se datë edhe janë duke dëgju, por si do qofë, në pregaditemi për muajin e Ramazanit, por pregaditja jonë duhet me qenë me ibadet, fillimisht e a ibadetin ngërthen në vete topën, ngërthen në vete istikfarin, sa ma tepër, për momentin të japim, edhe sa da ka dhe të lezim Koranin, sepse libri Allah në dhërgjera nuk lezohet vetëm se në Ramazan, për në familje tonë të bohët shprehi dhe të bohët domethënën adet që Kurani të lezohet edhe para Ramazani edhe mas Ramazani vallahu ta'ala alam. Kush e ka përgjegjësinë e edukimit të fëmijëve, si prind, baba apo nana? Edhe baba edhe nana. Nëse baba se ka përgjegjësinë e merr vetëm nana. Për këtë rast, nëse baba është gjallë dhe nana është gjallë, përgjegjësia është edhe për babën edhe për nanën. Normalisht përgjegjësitë e prindërve ndahen. Dihet nana përgjegjësitë si ka në familjen e edukim dhe dihet baba se si ka përgjegjësitë jashtë familjes kur ai kërkon rrezikun dhe i furnizon ata në veshje, në ushqim, në këto merat. Mirë po, asnjëni prej tyre nuk duhet të largohet për përgjegjësitë.
normalisht se nona në fillimin e viteve të fëmijës e kosikletin mat-mat, nga lindje e pare, deri sa aj të hanë me durët e veta, e deri sa aj të dalon, e deri sa aj të futët në shkollë, përgjësin e ka për momente nona, për të nuk kanë shkallohet edhe prindiri, por ato se bashku edukohen dhe ato se bashku edukojnë fëmijët e tyre, vallahu ta'ala alem. Kjo me pasën 2-3 gra, të ne ka qenë tradit kërse të një kuptohën si padresi. A ka mundësi të në spjegoni në formën që ta mirë kuptojnë? Po, ndash unë e folën, ndash diku qeter, s'ko që a kime mirë kuptu, islami që 1400 vetë në ka të regu se qka do me thonë lidhja martesore. Allahu dhe gjelal, kër e ka përkujtu në Kur'an, lidhja martesore ka fillu me dy, methna, vëthulatha, vëruba, vëenkhiftun, vëdahidet, e nëma meleket, e imanukum. Allah dhe gjelal, kër ka fillu, ka thonë martohun me dy, me tre, me katër, nëse s'keni mundësi, atëre me një. E tash nëse ndalemi të martesa me ma tepër se një, këtu është ajë defekti të cilë shpeshere hasin njerëzit në shëqëri. Shëqërit islame dhe arabe ku kanë jetu bukur një kohë të gjatë, edhe na edhe disa prej gjallarve tonë që e kemi për para, atje është normale se kjo praktik ka vazhdu edhe vazhdon. Por me sisteme tjera të cilët na kanë ardhën neve, se maherët ka pasën tash nuk ka. Mrenda këtyre 100 vjetëve të fundit, kur u ndryshun sistemet mbretërore, kapitaliste, socialiste, komuniste, si kurse është largu në shëqëri, do më thonë martesa me ma tepër se një gruje, por kur largohet kjo dukuri, atëre vjen dukuria qitër negative, për hapët e keshja, për hapët i moraliteti, për hapën punët të cilët nuk i ka hije në një shëqëri muslimane të për hapën, por si të qoftë, në format që na mirë ta kuptojmë, kjo është kret të personi i cili gjindet familje dhe si e ton ajt. Dikush i ka kushtet, rethin nuk e ka. Dikush rethin se ka kushtet i ka. Kretë na du të një pasën parasysh që me arën deri me një përfundim që na a shkojmë dytën apo më shkojmë. Nëse e kejtë dytën, a shkojmë tretën, a më shkojmë. Apo nëse e kejtë parën, a të të mbajsh parën, apo të të aprishish punën me parën, edhe të të mbajsh dytën edhe me parën, dhe më të në shkatrohesh me familje. Se qëllimi nuk është që ti të shkatrohesh familjen kur të mbajsh dytën. Qëllimi është nëse ti e ke matë mirë këtë punë dhe mundohesh të marrësh dytën pa me prish familjen e parë, ama pa hiç nuk banë. E nëse prishet e para e merë dytën, s'ki po kur gjonë. Atëre ma mirë në baje një dhe eduka, se sa ti marrësh dy edhe të qëptohesh edhe shkatrohesh me familje, vallahu ta'ala alem. Abe, jenë të shkrimi, selamu alikum. Nëse prindit e mi jenë mushrik, jo besimtar, au kam hak, au kam hak dhe tyre. Po, hak babës edhe hak nonës ke edhe nëse ata nuk jenë musliman. Për dërisa ato të urdhnojnë për diçka që duhet atyre që ndihmësh, e kje për borç dhe e kje për obligim që babës edhe nonës edhe pse nuk jenë musliman që ndihmësh. Në shërimin e tyre, në ilaçet e tyre, në ushqimin e tyre, në veshën e tyre, për posë nëse ata të urdhnojnë në mëkat dhe të urdhnojnë në gjëna, atëherë këto nuk respektohet dhe nuk dëgjohet baba e asë nuk dëgjohet nana. Jashtë aksaj e kje për obligim dhe e kje borç që babën edhe nanën të dëgjojsh edhe kur ata të urdhnojnë për diçka, nuk ke drejt që thuish asë uf, si kurse neve në mësën Allahu në Kur'an, vëllahu ta'ala alem. Picha me ratë tjetër, selam aleikum o hoç, si me reagu me prind në qofë se nuk dëgjojnë, me i thonë, mos në ba Ramazan, aj nuk dëgjojnë. Edhe njëherë të leze picën. Si me reagu me prind në qofë se nuk më dëgjojnë, me i thonë, mos në ba Ramazan, aj nuk dëgjojnë. Se ti u se kuptoj fillën. Ah, gjëja, më. Nëse prindërit janë smunt, nëse është shtëpiqja,
dhe i pini ilaçet, a kanë qef me agjeru, fëmija i thotë jo mos agjero, atëherë prindëri duhet me dëgju fëmijën. Sepse për të mirën e prindërve flet fëmija në këtë rast. Nëse baba dhe nona kanë agjeru 40 vjet, 50 vjet, dhe tash në pleqëni atyre ju ka ardhë një sprovë dhe një smuje, dhe kanë për pa tjetër që ato ilaçet i kenë të rëndomta në ditë, ato duhet të digjenë fëmijët dhe nuk duhet të agjerenë, dhe për atë agjerim, ato dhe më thënë kanë me dhonën ka një fitër në ditë, vallahu ta'ala, ale. Qesh? Vitese nuk ka pyetje shumë tjera dhe tërë, mi qenë sekret për hanë, atëherë e rejnë të që dhe hoqën të virëm, që e lajë që mund të kryqë që po virim. Të thotë pa usë dhe qenë vetër 20 minuta, jam atë tepër, të të mbajnë i menë të juve që të kuja është shtru shërbit në kjo pushimi, kryqë që të pas, të mbajnë që të pasimit të juve, nevojët të juve, për 20 minuta, për të me kajgjirata me shërët dhe rilinë.